Kthehemi drejt për drejt në studio tani me zotin Besnik Mustafaj. Zoti Mustafaj, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje juve. Karantina ju ka ndryshuar paksa dhe pamja, apo jo, zoti Mustafaj? Si kanë qenë këto ditë për ju? Ditët e kësaj periudhe për mua kanë qenë pothuajse siç e kam zakonisht kohën. Unë jetoj në fshat, dal shumë pak në Tiranë, pra në këtë kuptim kam një baxhe të madhe, kam dyqen. Në këtë kuptim unë jam marrë me të njëjtat gjëra që merrem, kam pas më pak një dalje një javë ose 2-3 orë në Tiranë sa për të parë disa miq, po pjesa tjetër ka qenë ajo agent, po e quajmë. Pra distancimi social për ju funksionon më së miri, sepse tillë është për mua funksionon edhe në sajt mundësive që kam, pra mundësive që kam për të mos u mërzit, sepse baxha është një mundësi e madhe për të u marrë me diçka tjetër nga vetvetja në kuptimin e mirëfillt të fjalës, ti qash hallin vetes pse je izoluar. Zoti Mustafaj, si është dukur situata deri tani, me çfarë ritmesh kemi qenë? Jemi në 28 prill, ndërkohë që rasti i parë me koronavirus ka qenë në datën 9 mars. Si ka qenë gjithë kjo kohë e menaxhuar me koronavirusin nga ana e qeverisë? Ato masat shtrënguese që u morën që në fillim ishit për masa aq shtrënguese dhe si duket se kanë vjuar tani? Unë kam qenë për masa shtrënguese, jam shprehur edhe në këtë studio si miratues i këtyre masave shtrënguese, tani në bilanç duke parë edhe si po e menaxhojnë vendet e tjera, ato europiane në mënyrë të veçantë, do të thosha se, pra duke e theksoj në bilanç, është shumë lehtë ta bësh në mënyrë retrospektive analizën, do të thosha se tek ne përhapja e koronavirusit është ngadalësuar në mënyrë të sforcuar, dhe kjo do të ketë si pasojë që në një moment caktuar do shpërthej, siç thonë ekspertët në vendet e tjera. Pse në mënyrë të ngadalësuar? Sepse është e pranuar edhe nga kancelarja Merkel, edhe nga kryeministri Johnson, edhe nga presidenti Macron, që në përgjithësi ky lloj virusi do të prek 60% të popullsisë. Por qeveria shqiptare, personalisht kryeministri Rama, duke njohur gjendjen katastrofike të sistemit spitalor, kapacitetet e tij pothuajse inekzistente, me disa dhjetra aparate respiratore, me më pak se 150 shtretër për të përballuar dyndjen e të smurve, janë detyruar ta ngadalsojnë në mënyrë të sforcuar e përsëris, dhe si rezultat ne do ta kemi shumë më gjatë procesin e çlirimit nga ky armik i padukshëm. Pra kjo, e tillë është edhe gjua e kryeministrit në fakt, edhe pse masat po lehtësohen pak nga pak, përsëri theksohet fakti që duhet të bashkëjetojmë me këtë situatë, gjithmonë të kemi mendjen se kemi virusin mes nesh, por nga ana tjetër ka ardhur paksa koha për të liruar pak më tepër, zoti Mustafaj, duke hetur një vështrim edhe në Tiranë, por jo vetëm, qytete të tjera të paktën nga pamjet që na ofrohen. Duket se njerëzit kanë shumë dëshirë për të rikthyer jetës normale dhe duket sikur e bëjnë në ato orar që janë lëvizjet. Sigurisht që padurimi, unë kam djalin në Tiranë dhe e di edhe nëpërmjet tij se sa janë lodh njerëzit brenda apartamenteve të kryeqytetit. Jeta në një apartament është shumë kufizuese, shumë limituese, është një prishje krejt të një rutine zakonshme që ka njeriu e kështu me radhë. Ka ardhur koha që të lirohet pak nga pak situata, duhet liruar më shumë për mendimin tim. Problemi që unë po konstatoj me një vëzhgim krejtësisht empirik dhe pa studime, pa sondazhe si të thush, është që edhe atje ku po lirohet, ka një frenim shumë të madh psikologjik për të menduar se ka qoftë edhe disa momente në ditë, disa orë në ditë normaliteti. Bie fjala, gruas time, një shoqja e vet që ka një dyqan rrobash, i thoshte që unë e kam hap dyqanin, thoshte sot, por nuk hyn asnjëri. Nuk hyn asnjëri sepse njerëzit mendojnë se unë do shkoj, do prek ca rroba që i ka prek dikush tjetër, pra mund ta marr etj. Po, sado që distancimi mund të jetë dhe mund të hyjë një nga një. Sado që formalisht mund të lejohet kryerja e këtij shërbimi tregtar, përsëri konsumatori në kokën e tij ka gjurmë shumë të thella frenuese për t'ju kthyer normalitetit. Unë mendoj se në këtë aspekt qeveria shqiptare
nuk ka menduar fare për atë që vetë presidenti Trump, i cili është, besoj unë, njeriu udhëheqësi, lideri më pak i ndjeshëm ndaj aspekteve psikologjike të shoqërisë, përsëri edhe ai ka filluar të flasë për nevojën e një mbështetje në shërbim të shëndetit mendor. Pra, në këtë kuptim, unë nuk shoh asnjë shenjë, asnjë shqetësim institucional nga ana e qeverisë shqiptare për të menduar në këtë gjurmë, plag, do të mund ta quajmë ne, që do të lërë koronavirusin në individin dhe detyrimisht edhe në komunitetin shqiptar. Gjithmonë pas çdo ngjarje që mund të ndodhi, ajo më në një pandemi si kjo, një ngjarje që po zgjat prej shumë ditësh, ka edhe teori konspirative apo zoti Mustafa. Dua të pyes, dëgjom rëndom mes njerëzve, flas njerëzit e thjeshtë, ku thuhet që përveç virusit, diçka duhet jetë pas. Me të gjithë gjuhën e liderëve, jo vetëm në Shqipëri, po në të gjithë botën, kryeministrat në vende të ndryshme. Pra duket sikur ka një bashkëpunim apo një rënje në ujdi, të paktën gjithmonë duke mbetur tek paranteza që u bëra. Si e keni dëgjuar, besoj? Po, sigurisht. Unë nuk jam i thari teorive konspiracioniste dhe nuk besoj asnjë nga këto që qarkullojnë lidhur me një ndërmarrje të organizuar, si thosh, planetare në këtë shërbim. Unë besoj se gjuha e Edi Rams, e kryeministrit Conte në Itali, e Macronit në Francë, e Trumpit në Washington, etj., është e unifikuar jo në sajt të ndonjë marrëveshje, por se për herë të parë ne shohim që leadershipi nacional dhe internacional, pra kombëtar dhe ndërkombëtar, po këshillohet me komitete shkencore. Dhe komitetet shkencore, pavarësisht nga gjuha që flasin për të shprehur mendimet e tyre, këtë terminologjinë e kanë të njëjtë dhe është një terminologji e unifikuar në një masë të madhe edhe nga organizata botërore e shëndetësisë. Pra, në këtë kuptim, unë nuk shoh asgjë për të menduar se ka një prapasken ku lëvizin disa fije të padukshme që përcaktojnë fatin tonë. Jo, në mendimin tim, në gjykimin tim, e them me krejt gjaktotësi, jo. Ndalim pak më në thellësi të politikës, duket se janë qetësuar mjaft ujërat, sidomos mes qeverisë dhe presidentit, sepse opozita është gjithmonë denoncuese, ka çdo ditë daljet e saj për media, madje shprehet se qeveria ka dështuar në menaxhimin e situatës, por me këtë le të merremi pak më pas. Dua të pyes fillimisht për raportin Rama-Meta, presidenti kryeministri. Unë e kam vështirë të gjykoj duke u nis vetëm nga ky segment kohe që janë më pak se 6 javë ose afërsisht 6 javë ku ka një ndryshim toni në adresimet reciproke. Unë besoj se situata e përgjithshme e krizës sanitare me gjithë kompleksitetin e saj imponon një ulje të toneve. Kritiku më i madh i Boris Johnsonit në Britaninë e Madhe është Tony Blair. Por Tony Blair doli në një fjalim në një intervistë në BBC para 4-5 ditësh dhe ishte mbështetës dhe pajtues për sa i përket problematikave të ditës me kryeministrin Johnson. Pra në këtë kuptim, unë besoj se ulja e toneve, të replikave, apo deri edhe të debateve të ashpra midis kryeministrit dhe presidentit, e cila është reciproke, duhet pranuar, lidhet në një mas të madhe me një vetdije për një sjellje specifike në këtë kohë. Kryeministri Meta, një fakt unë dua ta nënvizoj, kryeministri Meta ndërhyri në Presidenti Meta. Presidenti Meta, më falni, ndërhyri në një moment kur qeveria po donte të votonte ndryshimet në kodin penal. Dhe bërë një letër plot me sugjerime të cilat në një masë shumë të madhe u morën parasysh. Kjo mund të quhet një fitore e rëndësishme e presidentit Meta, mund të quhet një tërheqje e parë në llojin e vet nga kryeministri Rama. Unë do të kisha vetëm një objeksion se presidenti Meta, pavarësisht se kishte shumë të drejtë në sugjerimet e tij, ai duhet i qëndronte faktit se
nuk është koha për të ndërhyrë në kodin penal, asnjë lloj urgjencë, asnjë vend nuk ka ndërhyrë në legjislacionin bazë. Legjislacion që kërkon aq më tepër shumicë të cilësuar, ku duhet votonte edhe opozita, pra asnjë vend, edhe Suedia, e cila ka një parlament që mblidhet rregullisht, pavarësisht se situata e koronavirusit është problematike edhe atje, edhe Suedia nuk ka kaluar, për qeveria suedeze nuk ka paraqitur në parlament asnjë ligj të rëndësisë thelbësore, por vetëm ligje që kanë të bëjnë me administrimin e krizës. Zoti Meta e thot qartë dhe e thekson qëndrimin e tij që kur bëhet fjala për shëndetin e njerëzve në rast të parë, Presidenti i Republikës i kërkohet një bashkëpunim dhe padyshim që do të bashkëpunojë. I është kërkuar, thot zoti Meta, institucionit presidentit të bashkëpunojë, kam fjalën për kodin penal, dhe ndaj ishte bashkëpunimi. Por nga ana tjetër unë do të qëndrojmë pak këtu, zoti Mustafaj, për të marrë dhe mendimin konkret tuaj. A ka diçka tjetër pas kësaj? Unë jam i prirur, ne bashkë kemi biseduar disa herë në këtë studio, unë jam i prirur të nisem nga faktet dhe jo nga hamendjet kur gjykoj. A ka diçka mbrapa, unë nuk e di. Përdesa nuk kam fakte, nuk mund të gjykoj dhe nuk dua të jap mendime kështu në ajër. Unë do të kisha pritur nga presidenti që të kundërshtonte në parim mbledhjen e parlamentit për të ndryshuar kodin penal në këtë kohë. Është një gjë që pret, nuk ishte një gjë që nuk pret. Ka apo s'ka vakum ligjor në aspektet që paraqiten në tekstin shoqërues të tekstit, në tekstin shoqërues të ligjit, do të them që kur erdhi në parlament, ky është një problem tjetër, por nuk ishte koha për ligje të tilla. A mendoni se i qëndron ende presidenti kauzës tij, manifestimi që thriti në datën 2 mars, vetëm pak ditë përpara se të ishte epidemia? Unë shpresoj se po, sepse unë kam qenë në protestë vetë, personalisht, do të thotë që jam bashkuar me atë lloj shqetësimi, me atë lloj kauze. Dakor, pa mendoni se do t'i rikthehet? Unë shpresoj, jam në gjendje vetëm të shpresoj se po, sepse gjithçka ka ngritur presidenti në fjalimin e tij, por në një seri ndërhyrjesh më përpara drejt opinionit publik, janë të drejta, dhe duke qenë të drejta dhe ende të pasgjidhura, Dvorani është akoma njeriu që përcakton punët e drejtësisë në Shqipëri. Dvorani, sipas presidentit, me faktet që ka servir presidenti, ka shkel kushtetutën, ndaj tij ende nuk është zhvilluar hetimi mbi bazën e denoncimit që ka bërë vetë presidenti. Ndryshimet e kryera në ligje apo për të mos hyrë në detaje, të konfirmuara si ankesa të paraqitura nga presidenti i Republikës, pra të konfirmuara edhe nga Komisioni i Venecias, i japin përsëri të drejtë presidentit. Për sa kohë nuk është zgjidhur kjo problematikë në favor të ndërtimit të një gjykate kushtetuese serioze, profesionale dhe të pavarur. Për sa kohë nuk ka prova nga realiteti se qeveria, personalisht kryeministri Rama, po heq dorë nga përpjekjet e tij për ta marrë në kontroll pushtetin gjyqësor, atëherë kauza e ngritur nga presidenti qëndron. Dhe unë si qytetar i këtij vendi shpresoj se ai, pra se presidenti do ta vazhdojë deri në fund këtë betejë. Kryeministri Rama më parë shpreh se presidenti është njësh me opozitën. Ndërkohë, në artikulimet e fundit dëgjohet, thuhet nga zoti Rama se presidenti është bërë njësh me popullin. Tani, edhe zoti Meta vetë u shpreh se po, ka drejtë Rama kur thot për mua kështu, sepse kështu është. Unë jam bërë njësh në bashkëpunimin që ka kërkuar qeveria. Si ju duken këto balanca tani, zoti Mustafaj? Presidenti njësh me opozitën më parë, tani njësh me popullin për kauzën e shëndetit e themi. Mënyra se si kryeministri Rama e ka zhvilluar luftën politike e quaj me plot gojen ndaj presidentit të Republikës nuk është koherente. Kështu që edhe përcaktimet e tij të fundit nuk janë asnjë garanci se Rama ka ndryshuar mendim ndaj presidentit. Po ashtu presidenti, sidomos në fjalimin e manifestimit të madh në mars, kërkon të jetë njësh me popullin. Pra në këtë kuptim nuk është një atribut që ai nuk do e donte, ai do e donte të ishte njësh me popullin. Shpresoj se ka kuptuar drejt se njerëzit
që erdhën në bulevard në manifestimin e tij, erdhën për kauzën e tij dhe jo për simpatinë personale ndaj tij. Në fakt, opozita brenda në parlament, në diskutimet që ka patur, më konkretisht, mos gaboj, Ralph Gjoni shpreh se nuk dëgjohet më tani të diskutohet për komision hetimor për presidentin e Republikës. Ndoshta kjo për shkak të pandemisë, se kjo mbetet për një kohë të dytë, apo thjesht për faktin që tashmë janë bërë gjërat më të ngrohta. Normalisht duhet të ketë transparencë. Në çdo vendim që të merret ndaj këtij komisioni, parlamenti është krejt në tagrin e vet që të marrë një vendim ta ndërpres këtë hetim. Askush nuk mund ta kritikoj parlamentin pse vendosi ta ndërpres këtë hetim, por duhet të ketë transparencë ndaj opinionit publik. Unë besoj se një pjesë e madhe e akuzave të ngritura nga Partia Socialiste, grupi i saj parlamentar dhe qeveria e saj ndaj presidentit si argumenta për ta rrëzuar presidentin nëpërmjet këtij komisioni, për të bërë atë që në gjuhën parlamentar amerikane quhet impeachment, të gjitha këto një pjesë e tyre e madhe kanë rënë nga përgjigjet që u ka dhënë pyetjeve të shtruara qoftë nga parlamenti, pra kryesia e parlamentit do të thotë zoti Ruçi dhe zyra e tij nga komisioni i jashtëm, apo qoftë edhe nga vetë presidenti, komisioni i ligjeve, më falni, apo qoftë edhe nga zyra e presidentit, një pjesë e tyre i kanë dhënë drejt presidentit, pra një pjesë e këtyre kritikave kanë rënë automatikisht nëse do të vazhdojë të pranohet si arbitër Komisioni Venecias. Ndalemi pak tani tek opozita, zoti Mustafaj, e theksova edhe më parë, ka qenë denoncuese për gjatë gjithë kësaj kohe, duke drejtuar gishtin tek qeveria dhe tek gjërat që nuk po bën mirë qeveria, ka dalë me alternativat e saj konkrete opozita, duke dhënë udhëzimet dhe këshillimet e saj. Si është dukur qëndrimi i opozitës deri tani? Mua më duket se opozita kësaj here ka qenë në rolin e vet, në kuptimin që nuk ka qenë alarmiste, pra nuk është përpjek që situatën ta shfrytëzoj për të ngjallë panik në popull, dhe paniku do të ishte në favorin e opozitës gjithmonë, sepse lidhet me paaftësinë e qeverisë. Në këtë kuptim, unë e përshëndes qëndrimin e opozitës. Ka treguar me kritikat e saj, me sugjerimet e saj në radhë parë, ka treguar se është e shqetësuar për zhvillimet konkrete që kanë të bëjnë drejt për drejt me menaxhimin e krizës. Ka treguar me denoncimet e saj gjithashtu se shkon përtej urgjencës së problematikave të paraqitura nga menaxhimi i krizës, ka denoncuar tenderat, ka denoncuar përpjekjet as pak transparente nga qeveria për të përfituar nga situata me qëllime korruptive sipas opozitës, por do të thosha se opozita në këtë kohë duhet ta kishte edhe si një kohë refleksioni për veten, duhet të filloj të artikuloj në mënyrë pavonesë, mendoj unë, shqetësimet e saj lidhur me zgjedhjet e ardhshme. Pas një viti janë zgjedhjet, reforma zgjedhore nuk është zhvilluar ende pra e kodit zgjedhor, ka një mori problematikash që lidhen me marrjen e garancive nga opozita dhe gjithë opinioni publik se Rama nuk do të tentojë të manipulojë zgjedhjet e ardhshme. Unë besoj se një urgjencë është të filloj të merret edhe me këtë problem. Pra kjo është ajo çka duhet bëjmë më tepër opozita se kaq. Ka edhe gjëra tjera më pak të rëndësishme, por shumë e rëndësishme mendoj unë është kjo. Zgjedhjet janë për një vit. Zoti Mustafaj, në këtë kohë është të theksohet më tepër dhe që lipset është bashkëpunimi mes forcave politike apo jo. Në fakt kryeministri e thot gjithmonë këtë gjë, por duket se shpeshherë është edhe refraktar në sjellje apo në komunikim me opozitën. Çfarë linje mund të ndiqet për një bashkëpunim mes opozitës dhe qeverisë në këtë kohë? Po tani ndoshta është vonë për të menduar ndërtimin e një linje, por nuk ka nevojë të shpikësh. Ka praktika në Britaninë e Madhe, në të gjitha vendet demokratike, ku ka pas në fillim një konsultim të drejt për drejt, transparent midis liderit të majorancës, pra kryeministrit, dhe liderit të opozitës, lidhur me problematikat që ka përpara shoqëria, nuk janë më problematika thjesht politike, janë problematika të karakterit shëndetësor, shkencor, psikologjik etj. Pra duhesh ndërtuar kjo që në fillim kryeministri Rama në historinë politike të këtyre 30 vjetëve,
unë si bashkëkollëtar i kësaj historie, e them me bindje se njeriu më refraktar, më refuzues për bashkëpunim me opozitën ka qenë kryeministri Rama. Në këtë kuptim, unë të gjitha deklaratat e tij që dera është e hapur, çfarë do të thotë dera është e hapur, për mua janë demagogji. Nga e gjitha kjo situatë, ajo që dihetër se nuk do të dalim njësoj, apo jo vetëm qytetarët, por unë duhet ju pyes për politikën, do të ndryshoj diçka tek politika pas kësaj? Sepse vërtet themi për kauzat ngritura që mund të rifillojnë në momentin që kjo do të përfundoj, por sa e njëjtë do të jetë politika mbas kësaj dhe ato raporte që kanë qenë? Unë për të menduar se nuk do të jetë e njëjtë politika, duhet të gjej shenja tani se nuk është më ajo e para koronavirusit. Ne kemi përsëri të vendosur në llogore krejtësisht pa linja komunikimi opozitën dhe majorancën. Nga momenti që ka një përballje të tillë midis dy krave të politikës, unë nuk besoj se pas daljes nga kjo gjendje karantine, dy kampet do të afrohen drejt njëri tjetrit. Zoti Mustafaj, ditën e djeshme pati dy ngjarje të rënda, me sa duket edhe tani një ngjarje tjetër në Shkodër, një plagosje në shumë pak orë, le të themi pa u bërë 24 orë, ka shumë zhvillime nga krimi, nga kronika, ndikon diçka? Po unë besoj se krimi i cili ka vigjilencën e tij në ndjekjen e situatës, e sheh fare qartë që shteti nuk ekziston në kompleksitetin e vet. Shteti është krejtësisht i absorbuar nga propaganda e situatës lidhur me virusin COVID-19 dhe krimi vepron. Dje ka pas 4 vrasje nga krimi, sot 6, do të thënë 2 kanë qenë edhe vetvrasje, do të thotë që gjendja psikike e shoqërisë gjithashtu është shqetësuese. Edhe pak tek ekonomia, edhe jo për të futur thellësisht në ekonomi, zoti Mustafaj, për cilën ju do doja vetëm një reagim, një koment. Ndihma që është dhënë deri tani nga qeveria, paketat e ndihmës nuk do të ketë një tret shpret. Zoti Rama do të menaxhohet me këtë që është çfarë duhet bërë më tepër për ekonominë dhe për turizmin. Unë nuk e di çfarë duhet bëhet më tepër. Unë di që nuk ka asnjë transparencë, kryeministri flet për qindra mijë familje të ndihmuara, flet për qindra milion euro që kanë shkuar drejt biznesit, ndërkaq që i gjithë biznesi ankohet, qoftë në mënyrë të organizuar nëpërmjet organizatave të veta, qoftë edhe individualisht nëpërmjet intervistave që i merrni ju mediat, dua të them biznesmenëve të vegjël apo të mesëm, pa përmendur ata të mëdhenj, të gjithë ankohen se nuk kanë marrë deri tani asnjë ndihmë. Unë kam disa miq që merren me biznes, që kanë nga 10 deri në 30 punonjës, pra që nuk janë krejt vegjël, por nuk janë as të mëdhenj, të cilët i kanë nxjerrë si pa punë, kanë ndërprer kontratat me punonjësit e tyre dhe ende nuk kanë marrë asnjë ndihmë për t'i paguar këta punëtorë. Djali im që jeton jashtë, ai punon për një kompani shumë të madhe, multinacionale, merr 84% të rrogës, të cilën ja der shteti, sepse shteti në bazë të ligjeve drejta e njeriut e ka ndaluar kompaninë të vazhdoj punën. Atëherë pagën e tij e paguan shteti. Zoti Mustafaj, shumë faleminderit për bisedën. Faleminderit juve.